Kjo ka lidhje me vëzhgime, keni gabim. Krye veprimet të vëzhgimit të fshehtë persona, s'ka lidhje fare me përgjimin ambiental fare. Ka lidhje edhe me përgjimin ambiental. Jo, kjo jo, kjo është shkresë jo. Absolutisht fare. Shkresa e prokurisë. Nëse referohemi kësaj që kemi nxjerrë në ekran, Fevzi s'ka si lidhje me vendimi i gjykatës thot zoti Ndreu të autorizoj regjistrimin e komunikimeve gojore në vende publike të personave të lartë përmendur. Shkresa. Shkresa është përgjigje. U bëhet them shkresën çfarë kërkon. Me kryen e veprimeve të vëzhgimit. Specifikisht, ka vendimi i gjykatës. Është tjetër gjë çfarë thotë gjykata, është tjetër gjë. Gjykata e Elbasanit kërkon autorizoj përgjimin fotografik, filmik dhe me video të shtetësve. Nuk kam marrë pjesë, mos ta ngatrojmë, e ka cilësu veprimet të vëzhgimit. Është tjetër gjë vëzhgimi, është tjetër gjë përgjimi. Po them tani thotë përgjim, fotografim dhe regjistrim. Është tjetër veprim. Ky është vendimi i gjykatës. Ky është përgjim vendimi i gjykatës. Ktu është ktu ka bë fjalë për vëzhgimin dhe jashtë referuar një datë të caktuar, një kohë të caktuar, që fakt është kohë pushimesh, por në një strukturë të posaçme që kap policia nuk realizon dot atë ka bërë se nuk kanë pushim zoti Ndreu. Nuk kanë muajin e pushimeve. Nuk... Ka strukturë alternative se ka bërë me këtë strukturë, ka strukturë tjetër alternative për ta bërë. Pse duhet ta paraqyjmë? Ja se do i kthem. Zoti Demiraj, në pa, patjetër që po mendoj. Ka disa struktura.